si ngjarje kam dëgjuar prej hoxhallarëve, të cilët më kanë lënë shumë përshtypje. Tregohet me një vend atje prej vendeve të Kaukazit, një kohë më herët kur s'ka pas mushafa, sikurse tash ka, ndoshta s'ka familje që se kanë kanë një mushaf e ka dy në shtëpinë e tina. Mirë po, mushafa për me zbukuru shpinë, për fatkeq dhe jo për me lexuar dhe me punuar me ta. Thot në vendet e Kaukazit ka qenë mungesët e mushafave, Kur'anave. Ndoshta me një nahi, me një vilajet, ose me një komun, muj me thonë, ka qenë një mushaf. Thot, edhe në një fshat prej fshatrave, thot, krejt fshat e kanë pos vishë një mushaf. Mirë po, aqë shumë e kanë madhru Kur'anin, aqë shumë e kanë doshtë Kur'anin, sot thot, gjithë shpi ka pos me bërë atë mushaf njëherë njoftë. Njëherë njoftë ato, ose një javë meren, se cila shpi, një javë tjetra tjetra qëtu radha zi javëdhen, edhe qëti që i ka rahise, për mbranda një javës kanë pas me ledzu banor të saj Kur'anin, edhe me kalu të shpia tjetër. Thot, mirë, po me një shpi, thot, me një plak, me një grua që i shkon aty, në të shpijen, thot, kur ka vdek, banor të e ati fshatit kanë pa disa shenja shumë interesante. Thot, a i plakit, thot, i ka zdrit ftyra në momentet e vdekjes. Edhe qka, thot, edhe, dyqysh zdrit ke varri ti në momentet kër e kanë varros. Kër e kanë pyt gruën e vetë, gruën e këti personit, thot, qka është puna këti plakut, thot, që ka që shumë për i zdrit ftyra në të momente, kër Allah Gjellë Gjellë jo ka marrë shpirtin. Thot, vëllahi, nuk e di në i vepër që e ka ba, edhe që e kam pa, që më ka lan për shtypjet e kaj, përveç se thot, kur në ka ardhë ladha me e marë Kur'anin në shpinë tonë, thot, kënë nuk ka ditë me lezu Kur'an. La ilaha illallah. S'ka ditë me lezu Kur'an. Asnjëherë nuk ka ditë gjuhën arabe. Thot, mirë, po prej dashurisë madhe që ka pas ndaj Kur'anit, thot, e qelë të Kur'anin. Thot, edhe vendos të gishtin e ti, mbi ajete dhe thënë të, Wallahi hadha kelamullah. Hak. Wallahi hadha kelamullah. Hak. Wallahi hadha kelamullah. Hak. Bashallahun, kjo është fjallë Allahut hak. Bashallahun, kjo është fjallë Allahut hak. Thot, kështu e kalon të gjithë mushafun. Edhe pra ta Allahu Gjellë Gjellaluhu ja ka zdrit ftyren në momentet e vdekjes vetëm për shkak dashurisë që ka pas ndaj Kur'anit.